Mirë, kthehemi në studio dhe diskutojmë fakt për politikën edhe në ditën e fundit të vitit, por ju premtoj do të jetë një diskutim i butë përgjithsisht. Do të shohim fillimisht një insert me top ngjarjet, pra ngjarjet kryesore të vitit dhe kthehemi për të diskutuar në studio. Viti 2022 nisi në një klim të polarizuar politike, ku nuk u vure vetëm dallimet mes mazhorancës dhe opozitës, por dhe përplasjet brenda Partisë Demokratike. Ato arritën kulmin me datën 8 janar, ku në një betejë për leadershipin, mbështetësit e grupit të rithemelimit protestuan ashpër në ambientet e Selis Blu, gjatë kohës që në brendësin baje një mbledhje e grupit parlamentar. Përplasja mes dy kampeve të PD-s u manifestua dhe në zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit, ku Berisha e Meta garua në koalicionin Shtëpia e Lirisë, ndërsa Basha paraqiti një tjetër kandidat. Duke shfrytëzuar këtë përplasje, PS fitoi 5 nga 6 bashki që ishin në garë, teksa e vetmja fitore inkurajuese për opozitën ishte triumfi në bashkinë e Shkodrës. Zgjedhjet përcaktuan në mënyrë de facto dhe një epërsi të grupit të rithemelimit në betejën e brendshme të PD-s. Gjatë muajit mars, për shkak të inflacionit, ngritjes së çmimeve të ushqimeve e sidomos të shifrave rekord të çmimit të naftës, qytetarët organizuan protesta të njëpasnjëshme. Tubimin nxiti marrjen e disa masave nga qeveria, që u konsideruan qesharake nga protestuesit. Me 21 mars, ndikuar nga presioni i disa humbjeve të njëpasnjëshme elektorale, Lulzim Basha dha dorëheqjen nga Partia Demokratike, duke komanduar në vend të tij Enkeled Alibeaj. Kam vendosur të hedh një hap pas, duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Me 19 korrik me shumë peripeci e pas disa vitesh vënes, Bashkimi Evropian dha më në fund dritën e gjelbër për nisjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Edhepse i perceptuar si muaj festiv, zhvillimet të forta politike nuk munguan as në dhjetor. Shqipëria priti për her të par një samit të formit BE Balkan, ku nuk mungoj shpërfaqja e kulturës shqiptare. Paralelisht me samitin, opozita organizoj një protest ku bëri buj goditja në fytyrë e Sali Berishës. Një tjetër zhvillim interesant ishin dhe primaret e Partisë Demokratike për kandidatet e zgjedhjeve vendore. Vëmendja e të gjithëve u fokusua më së shumti në Tiranë, ku Belind Këlliçi siguroi biletën e garës duke lënë pas mjekun Ilir Ali Mehmeti dhe ish deputetin Gerti Bogdani. Mirë, analizën e këtyre ngjarjeve do ta zhvillojmë në studio me tre kolegë shumë të mirë. Unë po e nis me zonja të para, Ankeleda Meva, faleminderit, gazetare Vision Plus. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. Roland Zili, redaktor, faleminderit që jeni në studio, Landi. Edhe gjithashtu Albano Dushi, drejtues i emisionit Spotlight. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio. Mirëmëngjes, edhe kënaqësi që jam. Mirë, siç e pam, Landi ishte shefi i Partisë Demokratike, ai që na i çeli 2022-shin. Ka qenë padyshim një nga momentet më të vështira të PD-s në 30 vite të paktën. Opinioni juaj i parë në kohën që ndodhin ngjarja dhe tashmë që po themi po bëjmë një reflektim pas gati një viti. Çfarë thuash për Partinë Demokratike sot kur ke parë gjithë ato zhvillime të mbushura me akuza, me kundërakuza, dashuri që janë kthyer në urrëtie të mëdha, bashkime dhe unitet që duket si nuk do të zhbëj asnjëherë, por që sot janë krisur dhe janë thërmuar në copa. Kështu që është një trishtim kur shikon partinë më të madhe të opozitës, partinë e cila
luati rolin kryesor në shembjen e regjimit komunist në Shqipëri dhe e shikon sot pas 3 dekadash të katandisur në këtë farfe që ndodhet. Kjo nuk është një keqardhje që e kam vetëm unë, por e kemi vënë re në shumë njerëz të tjerë. Kështu që nga pikpamja personale, mendoj që po doja ndodhet në një fazë shumë kritike, në një fazë jo thjesht kritike, është edhe një fazë transformimi të saj. Ka ardhur një moment kur ajo duhet të ajo po kalon një proces reflektimi dhe ku po përplasen e kaluara e saj me të ardhmen e saj. Mm-hmm. Se si do të shkojë kjo betejë, duhet presim dhe ta shohim më tej. Megjithatë, shpallja non grata e Berishës, e liderit historik të PD-s, ishte ajo që ndezi konfliktin dhe praktikisht është po ky njeri i cili do të përcaktojë dhe fundin e kësaj betaje. Alban, një keqje e domosdoshme që duhet ndodhte në PD, ky sherr i madh për definuar dhe të ardhmen pas shpalljes non grata. Shiko, mund kam idenë që ne këtu në Shqipëri jemi mësuar që po mori një njeri një dekorat, pastaj bëhet shenjtë. Në këtë lloj kuptimi edhe një parti, nëse ka një kontribut caktuar, ajo nuk duhet vdesi asnjëherë. Partitë si puna e njerëzve kanë një jetë tyre, po duash edhe biologjike, në kuptimin që lindin edhe do vdesin dikur, dhe kjo ka ndodhur në gjithë Europën lindore. Kriza e Partisë Demokratike për mua në Shqipëri nuk është vetëm krizë e Partisë Demokratike, por është krizë e një klase politike e cila ka përfaqësuar tranzicionin e këtyre 30 viteve. Dhe në të lloj kuptimi unë e shikoj fillimin e shpërbërjes Partisë Demokratike, e shikoj si fillimin e shpërbërjes të një generate e cila me dritjet e veta, me ndriçimet dhe me errësirën që ka pasur gjatë këtyre 30 viteve, ka dhënë kontributin e saj dhe ka mbaruar dhe janë kthyer në kundër historike. Pra, unë e shikoj këtë si një proces i cili ka filluar, ku në Shqipëri aktualisht ne vazhdojmë jemi të ndarë PD-PS, jo majtas djathtas. Se majtas djathtas është një gjë, por jemi të ndarë në PD-PS. Dhe praktikisht ka filluar të shpërbëhet kjo ndarje PD-PS. Unë pres që të ketë në një periudhë të dytë të ketë procese të ngjashme edhe brenda Partisë Socialiste, e cila gjithashtu është një parti e vjetër. Unë nuk them që partitë, se ka parti që kanë ekzistuar për 200 vjetësh, por partitë reformohen, ama dikush duhet i lëri të reformohen, ose duhet të ketë një frymë e cila i reformon partitë. Mm-hmm. Momentin kur gjithmonë ti si tenxhere me presion, që ti e vë aty dhe madje nuk e lë as ta shfry atë çfarë ka, çfarë akumulon, diçka do shpërthej. Mm-hmm. Kështu që në këtë lloj kuptimi, unë, pavarësisht nga gjithë tensioni që krijohet tani në lidhje me partitë politike në Shqipëri, në lidhje me atë çfarë ndodh në Partinë Demokratike në veçanti, por nga ana tjetër në lidhje me atë që quhet mungesa e opozitës, që është një fakt real, opozita e munguar përballë një qeverie e cila me të mirat dhe me të këqijat e saj ka bën mandatin e saj tretë dhe është hera e parë nga 90-ta që ne kemi një qeveri kaq jetë gjatë në krye të vendit. Pra, të gjitha këto të bëra së bashku, unë them që krijojnë një akumulim pozitiv i cili, duam s'duam ne, nuk ka ndodhur ndonjëherë që progresi ndërpritet apo të bllokohet. Mund vonohet, por nuk bllokohet dot. Në këtë lloj kuptimi, unë besoj që kjo është një e çar e cila do krijoj pastaj do shpërthej të gjithë digën. Kështu e mendoj, praktikisht. Ndërkohë, Leda, testi i parë, po themi në tërsi, për kompozicionin politik, erdhi në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit, një shans, do të thoni, ne, për të parë edhe se ku qëndrojnë palët. Zgjedhjet e 6 marsit, çfarë treguan realisht për gjendjen? Shiko, Partia Socialiste në zgjedhjet e pjesëshme të vendore të 6 marsi le themi që shkoi me gjysmën fitore, pra i shkoi sa Partia Demokratike ishte përçar midis Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, rrjedhimisht edhe vota e opozitës ishte e paunifikuar. Kështu që Partia Socialiste nuk është se ju desh shumë të ndiste të gjithë motorët e saj dhe punonte fuqishëm për ta fituar këto zgjedhjet e pjesëshme vendore, madje jam e bindur që Kryesi Socialiste Edi Rama i dinte që ishte fitues në 5 bashki, nuk mundi dot të merrte Bashkinë e Shkodrës që vazhdon mbetet një pasioni të djathtës, edhe pse
pati një përmirësim në fakt të rezultatit të votave të socialistëve për kandidatin e tyre socialist. Tregoj edhe njëherë që Partia Socialiste është më e fortë, është më e fuqishme kur bëhet fjalë për zgjedhje, tashmë ajo i ka të kapur atë gjithë pushtetet, është prej vitesh që drejton pushtetin vendor edhe pse në zgjedhjet e 2019-s nuk pati një garë të mirëfillt, por ajo nuk zotëron vetëm kryetarët e bashkisë, zotëron anëtarët e Këshillit Bashkiak, zotëron drejtuesit e drejtorive të caktuara dhe të gjitha këto përkthehen në vende pune. Por dhe të këto institucione, Partia Socialiste në këto 4 vite ka mundur të kapë edhe elektoratin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke punësuar nga ky elektorat dhe duke e kthyer në shtëpinë e tyre. Kështu që Partia Demokratike duket sikur edhe në këto zgjedhje të pjesshme në këto zgjedhje vendore që vijnë në 14 maj, do të jetë përballë një 6 marsi të dytë, nuk do të jetë mirëfilli një 6 marsi si 2021-shit, po do të jetë një e përafërt me 6 marsin e 2021-shit. Ishte një test më tepër për Partinë Demokratike, sepse në 6 mars nuk pritet surprizë për PS-n. Më tepër ishte një proces që do të shikonte, po, ishte një proces që do të shikonte dhe ku ishte balanci forcave brenda Partisë Demokratike, qartësisht shkojnë në favor Zotit Berisha. Një fitore e mundim shpejt. E vërteta është që sot e kësaj dite Partia Demokratike është duke bërë akoma llogaritë se kush e ka balancën brenda. Domethënë sot e kësaj dite vazhdon diskutohet nëse kjo Parti Demokratike do e dominoj dhe pjesën, do e Partia Demokratike rithemelimi, do e dominoj dhe pjesën tjetër apo jo. Po qa është më rëndësishme për mua, prap, dhe po mundohem të jem pozitiv në gjykimin tim, ma ishë më tepër që jemi në këtë atmosferë festa, është që ashtu si në, do më ne kemi pasur një histori nga 2017 deri në 2021-shin, kur se më vrau veshin fjala që Partia Socialiste i ka kapur të gjitha pushtetet. Jo, nuk është se i ka kapur. Okej, i ka, po nuk i ka kapur. Nuk është se ka bërë manovra për t'i kapur. I kanë lëshuar këta që mund kishin pjesë tek ajo çfarë është pushteti, i lëshuan këto. Lëshuan në zgjedhje lokale, lëshuan kuvendin nga 2017 në 2021-shin, i lëshuan. Pra ata hapësirë që kishte opozita e lëshuan dhe menduan që pushteti i rrugës është më i mirë se sa pushteti institucional. Me zgjedhjet e 2021-shit, me të mirat dhe me të këqijat e veta, u kthye normaliteti në vend. Pse? Sepse ne patëm opozitë në parlament. Pra parlamenti, opozita u kthye në institucionin, aty ku duhet ta bëj punën e saj. Dhe unë mendoj që i njëti proces, pavarësisht se sa fiton opozita kësaj here, i njëti proces i normalizimit të një strukture ku ne jetojmë, të mënyrës se si funksionon kjo shoqëri ku ne jetojmë, pra që është pluralizmi politik, që ka konkurencë e tjere tjere, ky lloj normaliteti do të plotësohet edhe me zgjedhjet e 14 majit. Absolutisht këto janë zgjedhje politike, nuk janë zgjedhje vendore. Kush mendon që janë zgjedhje vendore, gënjen veten. Këto janë teste. Teste brenda për brenda. Sa dieta nuk do bëj këtë masi dhe procesin më kurt. Ai ka premtuar që momentin e rithemelimit në lidhje me këtë, po Berisha sipas konjunkturës i ndryshon dhe bisedat që bën. Domethënë për këtë jemi, domethënë ti dhe unë jemi njësoj gazetar të vjetër dhe e dim po ashtu këtë histori. Megjithatë, e rëndësishme është që edhe me 14 majin, ne kemi një proces të dytë të normalizimit të situatës në vënd. Të më dhënë, ky artrit që kryohet brënda PD-s, kjo përplasje që kryohet atje, kryon tension në shoqëri pa tjetër, por nga ana tjetër, konkurenca dhe vendimi që ne e kuptuam që ajo rrugë nuk në qonë dhe gjikundi, institucionet janë ato ku bëhen betejat, është le të themi rruga e normalizimit të asaj anomalie të krijuar dhe po e them edhe një herë, jo për shkak të kësaj majorance që është, po për shkak të vendimeve që ka marrë në atë kohë Lulzim Basha. Dhe majoranca mund të ishte pak më fair play të Sali Berishës dhe të gjithë foltorizve të cilët ishin që janë sot rreth tij dhe atëherë ishin gardh rreth Lulzim Bashës. Tjetër ngjarje ishte dorëqja e Bashës në 21 mars, për disa e vonuar, por kishte edhe deklarata nga më të çuditshmet se i takon e Zotit Basha që tha se s'ka humbur asnjëherë. Landi si e ke çfarë kemi dëgjuar nga Zoti Basha? Zoti Basha tha edhe që Edi Rama nuk është më kryeministër, shpalli fitoren. Betejë fillon sot. Betejë fillon sot, pra pas çdo humbje niste një betejë, betejë që nuk u finalizua asnjëherë me fitore nga Zoti Basha, kështu që praktikisht dorëheqja e Zotit Basha ishte një rrugë paktim në kuptimin që ishte një akt i detyruar në rrethanat e reja të krijuara, domethënë. Kështu që ai nuk kishte rrugë tjetër, por figurë
që ka fuqi të kthehet lëndja apo doja të dilja, domethënë praktikisht domethënë zoti Basha është deklaruar i dorëhequr, por në fakt ai nuk është i dorëhequr. Ai domethënë të gjitha provat kemi neve, domethënë nga ajo që ka ndodhur realisht, ai është vepron nëpër paskenë. Është qartësisht domethënë ai ka një zyrë të tij, ai ka komunikime me deputetët që e mbërtesin shumë, siç është zoti Bardhi, zoti Alibeja dhe të tjerë. Ka një grup tjetër deputetësh me të cilët ndoshta nuk ka kontakte kaq të shpeshta, por të cilët praktikisht janë kundër Berishës dhe indirekt janë mbështetës të linjës dhe të qëndrimit që ka përfaqësuar zoti Basha në Partinë Demokratike. Kështu që ai është pranë këtij grupi, është frymëzuesi i këtij grupi, ligjërisht ende me letra ai ka të drejtën e firmës dhe të vulës në Partinë Demokratike, është kryetari. Në gjykatë është ai kryetari. Që praktikisht edhe do të shikojmë vonë si do të vendosë drejtësia në këtë çështje. Megjithatë, Basha për mua është tërhequr në letra, por praktikisht ai kam përshtypjen që po pret momentin e tij për t'u rikthyer. Tashi, nëse kjo do të finalizohet në një ndarje të dy partive, pra në kuptimin që do kemi një parti të re, nga zoti Basha apo nga zoti Berisha, nga ky fundi nuk e pres për zvërtetës, apo do të kemi një bashkim, apo do të kemi një rithemelim, një rilindje, siç thot Albani, do të thotë një mbyllje të këtij procesi 30 vjeçar dhe një rilindje të Partisë Demokratike. Rithemelim. Rilindje e ka Edi Rama nga ana tjetër. Po pse e ka kaluar tre proceset e veta në fakt, me Fatos Nanon, me Edi Ramën edhe nuk e di tani, nëse do i vinë Edi Rama ose diku tjetër, por praktikisht PD-ja është në këtë fazë. Se çfarë do ndodhi pritet për tu parë, por bashkimin e PD-s e shikoj thuajse të pamundur. Për shkak, domethënë edhe të pozicionit, domethënë që po mban zoti Basha. Pra, punë në prapasken, motivim të grupit të tij dhe një linjë qartësisht të vendosur për të mos lëshuar fare terren. Alban me 9% mbështetje sipas një sondazhi të një medie tjetër, ka fuqi Basha të shkoj lart në shifra, kujtojmë që përpara zgjedhjeve mund të shkonte 38-40%. Po Basha është perceptuar gjithmonë si, do Berisha e etiketoi si një lider të thyer. Kur filloi përplasjen me zotin Basha, por zoti Basha për hir të vërtetës është perceptuar gjithmonë si një lider i cili nuk funksionon dot si puna e domates që do një shkop ta mbajë se përndryshe bie kokë shtosht. Dhe kjo ka qenë historia si është perceptuar gjithmonë. Dhe ndryshimi midis zotit Basha, i cili ishte pretendent i kryesor për 8 vite për të bërë kryeministër, përballë zotit Rama, se zoti Rama në momentin që mori partinë, gjë e parë që bëri ishte që dominoi. Jo vetëm dominoi, po bëri atë vrasin. Është fjalia e famshme që ka thënë dikur Fatos Lubonja. Kreu aktin e atë vrasjes. Pra, vrau atë i cili deri në atë moment, sepse tha tani partia është e imja dhe do e bëj unë partin, do jap unë fytyrën time. Zoti Basha nuk e bëri kur këtë. Madje unë jam ndër ata të pak që e kam lexuar deri në fund librin e zotit Basha që bëri në kohën e fushatës elektorale dhe kam lexuar me shumë vëmendje atëherë. Dhe edhe në librin e tij zoti Basha mundoi të justifikonte pse ai nuk e kreu aktin e vrasjes, sepse thanë ne konservatorët e mbajnë plakun këtu te Koxhaku edhe pyesim gjithmonë e gjitha këto. Po ja që plaku, po unë nxe pastaj të nxjerr nga shtëpia. Me shkopin, me dorën. Kjo është historia e zotit Basha me pak fjalë. Tani unë nuk e di se ç'do bëj zoti Basha në vazhdim, por unë di një gjë që zoti Basha nuk e di nëse është një faktor për atë çfarë është Partia Demokratike, por ai vazhdon të jetë ende një faktor në politik, në këto që tha Zili, në lidhje me mënyrën se si po vepron në prapaskenë. 9% në këtë situatë ku gjendet opozita, është shumë i rëndësishëm për opozitën, absolutisht. Opozita nuk ka mundësi të humbi dhe zoti Berisha thiri dhe si e ka pasur ky konservatori i famshëm që ishte në parlament. Ja ai personazhi. Domethënë e thiri dhe atë në tryez. Jo më tani të umbasi në qofë se e ka një 9% zoti Basha. Por edhe brënda... Kim Gjuzi, shkujtim Gjuzi. Gjuzi, po. Por edhe brënda 9%, aty prap ka, do në qa pëndodh, pjesa që nuk është me Berishën. Berisha, mirë keqë, është kryetari një formacioni. Queni parti, queni formacion politik, brënda një strukture më të madhe që është Partia Demokratike. Problemi është që këta të tjerët nuk kanë një kokë. Dhe janë si një lloj pule që vërtitet pa kokë. Dhe kjo krijon iden që këta janë të dobët përballë Berishës. Po Berisha, duke qenë politikan i vjetër, e kupton më mirë se sa të gjithë tjerët që kjo pula pa kokë në fakt krijon shumë dëme. Domethënë,
pavarësisht se është ashtu pa kokë. Momentin që këtu krijohet një kokë, gjërat ndryshojnë, sepse ka shumë njerëz të cilët nuk janë dakord me zotin Berisha, por kanë qenë që nga 2013-a edhe deri tani nuk kanë qenë dakord as me zotin Berisha, as me zotin Basha. Dhe ky është problemi më i madh dhe unë besoj pa sondazhe, por paktën nga perceptimet që kemi ne. Unë besoj që ka një konstante që është shumë e madhe, e cila është aty, por që nuk aktivizohet dot sepse nuk beson as gjikundi, se sa ata që besojnë njërin krah apo besojnë krahun tjetër. Dhe ne e pranojmë, Partia Demokratike është partia e zotit Berisha, sepse e tregoj që Partia Demokratike është berishiste në vetë vete. Problemi është, a kemi ne një opozitë e cila është e madhe dhe krijon hapësirën kritike për ta rrëzuar këtë qeveri që ata e quajnë regjim? Jo, nuk e kemi. Puna është kush krijon këtë. Berisha nuk e krijon dot. Hiqeni Berishën nga ekuacioni dhe kupton se si e gjithë djathta mund mblidhet dhe shumë më tepër se sa e djathta përfshi dhe të paknaqur. Majtas apo djathtas. Duhet kësaj të kësaj mase. Po hiqeni Berishën një nga ekuacioni. Berishën, problemi është kush është tjetri? Jo, problemi është sepse Berisha blokon proceset. Dakor, por Basha theme humbi këtë shans, kështu që prapë ky do të jetë një proces që do vijojë, po themu. Po patjetër do vijojë, dhe është shumë mirë që do vijojë. Ku është për sa kohë ky ekuacion nuk është zgjidhur? Demokracia është ushtrim i vështirë dhe do durim. Ose përndryshe, hajde bëjmë edhe një revolucion. Është proces, dhe kjo do jetë. Hajde bëjmë edhe një revolucion dhe pastaj gjërat do fillojnë edhe një herë nga e para. Dhe prapë ne do flasim për një tranzicion etj etj. Do durim demokracia, do ushtrim. Ushtrim do po nuk ushtrua, nuk... Kjo është... Ndërko, Leda, duke folur edhe për gabimet e qeverisë, një nga sfidat ka qenë përballimi i krizës, inflacionit, dhe në mars pam gjithashtu një protest për çmimin e bukës, që duke nisur me të dhe duke përshkallëzuar edhe për çmimin e naftës e kështu me radhë. Është folur vazhdimisht për forca të reja politike. Pse nuk kanë funksionuar në qasjen të ndë? Nuk e di pse nuk kanë funksionuar forcat e reja politike, ndoshta është e vështirë që ku kemi dy forcat më dha politike, si që është Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, është shumë e vështirë që forcat e reja politike të lindin, edhe ato që kemi parë shpesherë të lindin, kanë qënë zgjatime o të njërës forcë politike, o të një forcë tjetër politike. Besoj që ne nuk kemi shumë bujt si që kanë vëndet e tjera të Evropës, që kanë shumë partit e reja që cilat gradualisht janë rritur dhe janë zhvilluar. Ndoshta mungon elektorati ose besimi elektoratit në këto forcat e reja politike, që në fakt edhe kur janë krijuar, në fakt kanë qenë rrjedhuje disa partive kryesore. Rasti i krijimit të një partie me Josefina Topallin, me Astrid Patozin, pra ishin produkte që vinin nga partitë Surja, Blushi, ishin produkte që vinin nga partitë të tashmë me cilët njerëzit i kishin parë, i kishin njohur dhe nuk po sillin një produkt. Ndoshta qytetarët kërkojnë një drejtues i cili ose një politikan i cili nuk është përfshirë më, nuk ka qenë i përfshirë në këto dy forca politike, pra kërkojnë një drejtues të ri, një profil të ri politik, që deri tani nuk është prodhuar një tjetër. Ndërkohë, një ngjarje tjetër me rëndësi ka qenë 19 korriku kur Shqipëria hapi negociatat, ne jemi lidhur live në Mosgaboj nga Brukseli. Jo, unë nuk kam qenë në 19 korri, kam qenë në fazën e qershorit, kur nuk ju hapën në negociatë. Okej, një proces që ju e keni ndjekur nga afër, pak i vonuar për një pjesë të kritikëve. Katërta, më duket si ishte se në 2018. Saktë, si shkom si. Mos gaboj ka qenë në 2018, kur Komisioni Evropian i referoi Këshillit Evropian që të fillonte negociatat me Shqipërinë, madje në atë kohë kryeministri Edi Rama bëri dhe një fest në shesh, u hap shampanjë, u dekoruan ambasador, u bën dekorime, por në fakt negociatat nuk ishin hapur, u hapën pas 4 vite. Nuk duhet ta quajmë si një ekskluzivitet të kryeministrit Edi Ramës, sepse kjo është një proces i cili ka filluar prej shumë vitesh. Ne prej 2014-s kemi qenë vend antar, më parë kemi nënshkruar marrëveshjen e asociacionit stabilizimit. Është një proces i cili përfshin të dyja forcat politike, edhe Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste. Edhe kjo hapje e negociatave duket sikur erdhi pak e sforcuar. Besoj e kujton Xhoi që kryeministri Edi Rama së bashku me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić bën një kërcënim të vogël që nuk do merrnin pjesë në samit, po sigurisht që në samit shkuan. Besoj që hapja e negociatave erdhi si pasojë gjithë konfliktit. Me shkrydhjen e Bullgarisë deri në sekondat e fundit. Patjetër, por edhe si pasojë e konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës për të ruajtur një lloj stabiliteti në rajonin e Ballkanit, duhet kemi parasysh që kur themi hapje negociatash, në fakt viti i parë është përshtatje e legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian, aki komunitar i famshëm, dhe vetëm në pranverën e 2023-shit do të fillojë hapja kapitujve, aty ku fillon realisht procesi i vërtet i hapjes së negociatave.
drejtave. Dhe kapitujt e parë, nga që shton deri tani nga Bashkimi Evropian, do t'jetë drejtësia. Ka do t'jetë lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, për cilën edhe në raportin e fundit të Komisionit Evropian, Bashkimi Evropian ka shumë rezerva të mëdha. Kemi dy kundërshti shumë të mëdha të BE-s, që ka të bëjë me amnistin fiskale, që lidhet drejt për drejt me korrupsionin dhe krimin organizuar, po aq edhe pasaportat, pasaportat e arta që lidhet përsëri me korrupsionin dhe me krimin organizuar. Por do të presim pranverën, verën e 2023-shit për të filluar hapjen e zyrtarisht të negociatave dhe të diskutimeve të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Mirë, unë po e bëj fast forward në zhvillimet e fillimit dhjetorit, patëm protest dhe summit, një grusht mbi Berishën, por dhe primare demokrate. Nga ju do doja pjesën e summitit, u komentua pozitivisht nga gazetarët e huaj që pan elementët artistike tjerë, por që për kritikët ishte një fasad e një Shqipërie që ndoshta nuk ekziston. Ju që ishit në summit, çfarë pat tek paktën pritja nga miqtë? Samiti i 60-torit mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor ishte thelpsor ndoshta vetëm për vendodhjen, për faktin që ishte Tirana dhe për herë të parë që zhvillohet jashtë një vendi anëtar të BE-s, sepse samitet të tilla janë zhvilluar edhe në vende të tjera. Përzgjedhja e Tiranës ndoshta mund të jepte Shqipërisë një lloj roli kryesor si një faktor në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ndërsa e gjithë procesi tjetër është një proces normal që neve kemi parë në të gjitha samitet. Nuk është se prodhojnë ndonjë marrëveshje shumë madhe, madhe janë ato marrëveshje që janë shumë dotë. Flasim për marrëveshjen e Romit, që sot në 2022-shin kur flasim që do të letësojmë telefonatat mes Ballkanit Perëndimor dhe BE-s. Interneti ka fituar gjithë terren. Interneti ka fituar kaq shumë pikë para sa nuk është në një arritje shumë e madhe, se sot do të ulim kostot e telefonatave, edhe për më tepër që në dijenin time është vetëm një kompani celulare, e cila ka nënshkruar, një kompani tjetër nuk e ka nënshkruar, pra nuk kanë arritur marrëveshjet. Një marrëveshje tjetër ishte për edhe kjo shumë në të ardhme, shumë do të, për çështjen e arsimit, që diplomat tona të njihen atje, apo dekt universiteteve të njohura të Bashkimit Evropian të vinë në Shqipëri, por edhe ky është një proces shumë i rëndësishëm, ndoshta ishte mbështetja për energjinë politike i largët. Ndoshta ky samit ishte i rëndësishëm për qëndrimin që mbajti BE-ja për sa i përket konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës, ku i bëri thirrje dhe Aleksandar Vučić dhe Viktor Orban që bashkohuni nismës sanksioneve, se përndryshe do të vijohet një tjetër politik. Landi, ju jeni gazetar i vjetër dhe ishte e çuditshme si një ngjarje kaq e madhe historike, si një samit Ballkan BE, u te kalua në fakt në renditjen e lajmeve, nuk jam i sigurt për vizionin, por në shumë media nga grushti mbi Berishën. Si qëndronin këto dy ngjarje në raport me njëra tjetrën për shkak se përplaseshin në një ditë? Tash kur ndodhin, ndodhin, nuk e çaj bën, nuk i shmang dot. A e mori pak vëmendjen e samitit? Padyshim që e mori vëmendjen, sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë, domethënë ajo që ndodhi me zotin Berisha, pra një sulm aq i pastër do thoja, domethënë nëse mund ta përdor këtë term fizik ndaj kryetarit të opozitës. Dhe nëse do ndalesha pak tek samiti me dy fjalë, samiti më tepër se sa marrveshjet, sikundër tha dhe Leda, kishte simbolikën e një mesazhi të qartë të Bashkimit Evropian në raport me vendet e Ballkanit Perëndimor. Pra, Ballkani Perëndimor sot përfaqëson një vend ku ndihet prania e dorës së zgjatur të Rusisë. Kjo është qartësisht domethënë e dukshme. Kështu që për shkak domethënë të këtij realiteti dhe për shkak të këtij realiteti i cili vendoset në realitet më të gjerë që është lufta në Ukrainë që ka vendosur përballë Perëndimin me Rusinë, Bashkimi Evropian e kishte të nevojshme ose e analizoi dhe e gjykoi të rëndësishme një takim me një që do të përçonte një mesazh të qartë. Ballkani Perëndimor i përket Evropës. Bashkimi Evropian nuk e ka braktisur vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimi Evropian dëshiron që ju të jeni sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian. Pra kjo ishte takimi, ishte domosdoshmë me vlerë simbolike për të sjellë këtë mesazh. Pjesë të tjera pastaj janë të thënë ndërvite nga BE-ja. Po, por fakti që erdhën për herë të parë e bën takimin jashtë Brukselit, e bën në kryeqytetin shqiptar, në Tiranë, që është praktikisht edhe zemra e Ballkanit Perëndimor, për çoj këtë mesazh. Tani nëse kalon, ishte sigurisht bënte një rivalitet të Beogradit, exact, në të vërtetë. Edhe e Beogradit kur themi dorës së zgjatur të Rusisë me gjithë levat që ka ai në Ballkan. Se nuk i ka vetëm aty, ka edhe në Maltëzi, ka edhe do diku në Bosnjë, ka edhe element domethënë ekstremist në kështu, e kështu me radhë. Edhe Vučić që është sigurisht kryesori. Ndërkohë, për ngjarjen tjetër të zotit Berisha,
Tash, nëse do flasim pak për atë që ndodhi me zotin Berisha. Jo në aspektin e... Unë mendoj që... Goditje si fizike, po them fakti që dy ngjarje si protesta dhe ajo... Joy, nuk mundet do të më tashmangësh, domethënë edhe analizën e kësaj ngjarje, nëse nuk kupton se çfarë fshihet pas kësaj ngjarje. Domethënë sepse kjo ngjarje është zhvilluar mes dy skajeve. Skaji i parë është një akt individual i një personi me probleme mendore, dhe këtu s'ka asgjë të keqe, domethënë, pra ndodh kjo që një çmendur, domethënë, bën një akt. Ka ndodhur dhe ka ndodhur dhe do ndodhi atje, dhe do ndodhi, nuk është pra ky është njëri skaj i çështjes. Skaji tjetër është një akt i kalkuluar, i cili ka patur një synim të caktuar. Dhe nëse flasim për këtë version, për këtë skenar që pritet verifikohet nga drejtësia, atëherë domethënë ngjarja sigurisht nuk mund të analizohet më me thjeshtësinë e një të çmendurit, një problem me të një personi me probleme mendore. Kështu që ngjarja domethënë analizohet nga këto dy këndvështrime. Në rastin e parë është një ngjarje që prodhoi vetëm një marrje vëmendje të samitit dhe një akt i cili u shfrytëzua maksimalisht nga Berisha për politikën e tij. Mbyllet këtu. Nëse është akt i kalkuluar, pastaj këtu duhet parë domethënë se kush ka patur interes për këtë çështje. Ka pasur interes edhe një sekond lutem. Po patjetër. Ka patur interes shumica e cila përdori një person me probleme mendore për të krijuar destabilizim në protestën paqësore dhe për t'i treguar liderëve europian që kjo është opozita destruktive apo është e kundërta. Ka patur interes opozita, për të krijuar domethënë narrativën e sulmit nga pushteti. Nëse më pyet mua personalisht, mendoj që ky person, nga provat që kam parë deri tani të bëra publike, është një person me probleme mendore, por i manipuluar nga një mendje diellzore, i nxitur. Okay, ky është ngjarje e tilla mbulon gjithmonë dhe mister, por dy shumë të shkurtra, shënime shumë të shkurtra, qoftë për samitin, qoftë për ngjarjen me zotin Berisha, në lidhje me samitin. Absolutisht është e vërtet që, dhe kjo u tha që në fillim nuk do shumë mend, ajo çfarë ndodhi që liderët europianë erdhën në Tiranë atë ditë, ishte impenjimi i jashtëzakonshëm që po tregon tashmë Bashkimi Evropian për treguar që ky rajon na përket neve dhe Rusia duhet të ri larg. Kjo nuk do mend. Një element tjetër që kishte të bënte me ato që u quajtën simbolike. Normalisht, një sinjal tjetër është që ka ndryshuar logjika se si Bashkimi Evropian operon me vendet që janë kandidat. Pra ti nuk i merr benefitet në momentin që futesh brenda, por ti hap pasapi, proces pas procesi, ti përveç se plotson detyrat që ke për të plotësuar, ti merr dhe benefitet që takojnë. Dhe kjo ishte edhe çështja përse i përket roaming e kështu me radhë. Pra, projekti i parë prej vitesh që funksionon. Absolutisht. Po natyrisht këto janë simbolike, po për të dhënë një sinjal se si do të funksionojë që sot e tutje procesi drejt afrimit dhe antarësimit në Bashkimin Evropian. Kaq për këtë dhe nuk duhet flas më tepër. Për pjesën e zotit Berisha nuk duhet merrem fare me hetimin kush ishte personi, si u godit e tjerë e tjerë. Por ajo çfarë më bën përshtypje jo vetëm mua, por besoj i ka bërë përshtypje edhe shumë të tjerëve është që ata që mbështesin zotin Berisha, ata që janë le të themi anturazhi i tij, ata që janë politikanët afër ti, ata që janë mediat afër ti, vëre një gjë. Dhuna për ta është e papranueshme vetëm kur ajo drejtohet ndaj zotit Berisha. Pra, dhuna në vetvete është një mjet që ata mund ta përdorin ndaj kundërshtarëve tyre etj etj, por i vetmi person ku dhuna bëhet e papranueshme është ndaj zotit Berisha. Ky është një problem shumë i madh. Për mua dhuna është e papranueshme ndaj çdo kujt. Zotit Berisha, po dhe shumë të tjerëve. Edhe njerëzve të cilët nuk kanë gojë, nuk kanë zë, sepse nuk janë më në këtë botë, edhe njerëzve të cilët, le të themi, gjatë këtyre viteve i kanë shkaktuar shumë trauma, për shkak të bindjeve apo për shkak të një momenti të caktuar, por nuk mund thuash të ngrihesh në një moment dhe të thuash që dhuna është e papranueshme vetëm sepse u godit ai që ti e ke idhull dhe këtë e shprehën konkretisht ata. Dhe dhimbje e madhe e tyre ishte që ky idhull u prek. Për herë të parë, tha Landi, u prek. Dhe këtu ata reaguan. Po dje, kur bëj dhuna, ku ishin po këta njerëz? Kjo është ajo çfarë ka mund për të kishte një dhuna, po që e papranueshme është gjithmonë e papranueshme. Jo po të qëllova unë ty, unë kam të drejtë të bie, por ama po mredi mua, stop se ti s'ke drejtë të mbiesh mua.
Opinioni i fundit nuk e dim se çfarë do ndodhi në 2023-shin, por në horizont janë zgjedhjet, Alban një form parashikimi se na është bërë dhe zakon jo, tani nga votori. Jo, nuk ka rëndësi se si dalin këto zgjedhje nga njëra anë. Zgjedhje politike, thashë. Domethënë, këto janë zgjedhje, kjo një janë zgjedhje politike. Dy qartazi un besoj që qeveria dhe majoranca do t'i fitojë te këto zgjedhje për shkak të situatës ku gjendet opozita, jo për në merit vetën. Po ama do i fitojë këto zgjedhje. E treta që un parashikoj është që pavarësisht se do ketë kontestime prap, do dali zoti Berisha, nuk do njohi Tiranën për shembull, nuk do njohi zoti Berisha, është e sigurt kjo dhe e vëmë bast po doni e verifikojmë. Okay. Por ama gjithsesi do të kthehet një lloj normaliteti në atë Shqipëri që u bë monokolor për faj të opozitës. Landi? Po, shqyqyr që do kemi zgjedhje për herë të parë me shumic dhe me opozit, dhe më thënë... Pas të minë të më dhe. Shqyqyr që do kemi, dhe më pas kësaj, periude që kaloi Shqipëria, dhe më thënë, ku ishim një monokolor, si shtatë Albani, me të drejtë. Dhe kjo është një situatë katastrofë, dhe më thënë. Ti ke, dhe më thënë, parlamentet bashkjake me vetëm 99%, dhe më thënë, një forcë politike, ku ke, dhe më thënë, nga i pari ke i fundit, do më të një krahu, do më të edhe si kur tishe forca më e ndershme, më e pasër, më e mirë, më profesionale, nuk shkom do të pa një opozitë, se opozita prandaj funksionon, nuk tonë, përse duhet një gjë, do më të një, duhet një mekanizm i cili bën qekun, bën kontrolin, bën opozitën, bën shqyrtimin, do më të në real të qështjeve, do më të përfaqëson interesat e komuniteteve, kështu më rrat. Praktikisht, gjysma, ose më pak se gjysma e shqiptarëve, s'kan qenë përfaqësuar në pushtetin lokal. Dhe kjo do më thënë është, ka qenë një handikap i arzakonshme që duhet marri fund dhe shqyqy që duhet marri fund me 14 maj. Tirana, Gjandi, ka shansë? Shumica ka absolutisht shumë shansë për të fituar këto zgjedhje, do më thënë, të 14 maj. Pse? Së pari, trashgon një pushtet absolutisht konsoliduar në gjitha bashkitë e vëndit, së dyti ka përball një opozit të përçarë, dhe së treti ka dhe një bilancë pune për të deklaruar. Se mos të harrojmë projekti i rilindjes urbane dhe fakti që kryeministri Rama është kujdesur që të suportoj bashkitë më dha me projekte, me grante e kështu me radhë, ka sjell domethënë një ndryshim në cilësinë e jetës në qytete të kryesore të vendit. Mos të harrojmë për shembull po përmend Korçën. Korça është bërë domethënë një destinacion domethënë që konkuron edhe Tiranën në disa... I vetmi qytet turistik, është i vetmi qytet në Shqipëri i cili ka turizëm gjithë vitit. Domethënë Korça për shembull, dhe praktikisht domethënë investimet e kanë çuar Korçën, domethënë e mbaj mend si ka qenë më përpara. Po Gradeci që ka ndryshuar me shpejtësi, Elbasani po ashtu Fieri, që Fieri domethënë praktikisht me zhvillimet e ka probleme pafunde, po flas domethënë që ti shikon qytetet e reja, Pukën, Shkodrën deri diku apo Vilipojën. Pra, po shikojmë domethënë ka një produkt për të ofruar, ka një bilanc dhe padyshim që jep një kredit. Nëse flasim për Tiranën, Tirana do më thënë do tjetë peng sigurisht e i këti ekuacioni. Pra, një opozita për qarë, e para, e dyta një figur e cila praktikisht duhet do më thënë që të punoj shumë që të unifikoj votat e opozitës në rrath të parë, e opozitës më gjërë se sa PD-ja së dytit dhe së tretit marri votat gri. Kështu që betejën për Tiranën e shikoj të fort, por të avantazhuar shikoj Partinë Socialiste. Do të projektojë dhe Partinë Demokratike. Do të thënë zgjedhjet e 14 maj do të projektojnë edhe vazhdimsinë e Partisë Demokratike. Por që mos përsëris Albani dhe Landi, do të themi që 2023 është një vit i rëndësishëm për vetë kryeministin Edi Rama, në do përcaktojë nëse Ballkani i hapur do të vazhdojë apo jo. Kujtojmë që procesi i Berlinit mbahet në pranverë në Tiranë. Olaf Scholz ka vendosur ta mbajë në Tiranë këtë proces Berlinit, dhe aty do të përcaktojmë nëse Ballkani i hapur do të vijojë apo jo. Kujtoj që deri më tani, edhe pse duhet kishte një takim të radhës të Ballkanit të hapur, ai nuk u mbajt pas asaj ngjarje që ndodhi në Berlin, kur edhe njëherë Olaf Scholz në mënyrë indirekte i tha kryeministrit Edi Rama dhe të gjithë mbështesëve të tij që Ballkani i hapur për ne nuk ekziston. Madje edhe në raportin e fundit të Komisionit Evropian drejtuar Parlamentit Evropian është që ne nuk mbështesim asnjë lloj nisme tjetër e cila nuk është gjithëpërfshirëse. Dhe pra shkosa Bosnia, Malizi dhe Kosova nuk janë pjesë e Ballkanit të hapur, do të thotë që ata nuk janë pro Ballkanit të hapur. Megjithatë këtë do ta presim pranë. Basti për zgjedhjet nga ty apo një mendim pak a shumë i njëjtë. Besoj që Partia Socialiste kuptohet që është më e favorizuar. Landi tha që ajo tashmë i ka i zotëron të gjithë mekanizmat e saj, i zotëron të gjithë shtresat e pushtetit vendor. Mendoj që uroj realisht që Partia Demokratike të shkojë në fitore të paktën deri në
20 bashki. Unë besoj që do shkoj 10-11, po më shkoj deri në 20. Partia e punës. Partia e punës deri në 90 kishte gjithçka në këtë vend. Ama ishte fryma që e rrëzoi Partinë e Punës. Okay. Për sa kohë nuk ka frymë, nuk bie asgjë. Të tjerat janë pallavra. Mirë, e mbylli me këtë Alban, faleminderit Landi, faleminderit Leda, shumë faleminderit. Një urim edhe ju, edhe për ju për vitin e ardhshëm. Dhe do të ecim te miq, do të kalojmë në shkëputje, kthehemi vetëm pas pak në studio.